Në raportin e viti 2014 të realizuar nga avokati i popullit, publikohen të dhëna shtetsu e se pasi që gjdo vit shkon duke u rritur numri qytetareve që kërkojnë dim të kjo institucion. Avokati popullit i gjetë me metit e kësoj si janë vërejtur shkelje të mëdhatët të drejtave dhe lirive të njeriut, duke filluar nga administrata publike, gjykata, policia dhe shumë institucione tjera. Se i përket administratës publike, me metit e se numri ankesave gjithë një në rritje, pasi që administrata dukshëm është ju efikase, e politizuar dhe shumë e dobet në punën e saj. Për 20% është rritur numri ankesave në fushën e jurisprudencës, ku shqetsuës është perceptimi i qytetarëve se vendime gjyqësore miratojnë edhe në mënyrë të njanshme, në në presion dhe nga gjyqëtar jo profesional. Me meti të se në vend se të jetë jurisprudenca është tylla e cila mbron të drejtat e njeriut, ajo është fusha në të cilën janë pareshtruar mësë shumë të janë kesa, rrëth 900. Gjithashtu në rritje shkon edhe numri diskriminimit të qytetarëve të cilët kërkojnë mbrojtjen nga kjo dukuri dhe një numër i madh i tyre ankohen se diskriminohen në bazë etnike. Avokati i popullit ka konstatuar se ka rritje të diskriminimit mbi bazë etnike të romave dhe shqiptarëve gjatë realizimit të së drejtës së lëvizjes së lirë. Mehmeti theksoi se gjithashtu janë shpeshtuar dukuritë e paraqitjes së gjuhës së urrëties në media dhe rrjetet sociale, e që në mënyrë plotësuese mund të nxisin krijimin e ndarjeve në shoqëri si dhe diskriminimin. Ndërka që në vitin raportues, avokati poplit veproj si pas 4.995 para shtresave, nga të cilat në periudhën raportuese u pranuan 4.229 nga 4.331 para shtrues dhe 726 u bartën nga viti para prak. i lëndëve është rritur për edhe 400 raste për një vit.